Liga e pare futbolit të Macedonisë e Veriut dje ka sjell 4 ndeshjet e fundit të gjiro së djetë. Shkupi ka marrë fitore në Strumic, duke mundur Akademia Pandevin, Falgoli të Djane. Kujtojmë që shkupi këtë sfide mbjulli me 2 kartona të kuqë. Ndërko, shkëndia në detov është ndaluar nga Bregalnica, pasi skuadra i qati posmanit nuk shkoj më shumë se një barazim pa gola. Kësisoj shkëndia dhe në ndeshjen e pestë në cilsin e vendasit nuk arriti të shënoj fitore ku që zinë për kunder dominimit gjatë 90 minutave dhe shumë rasteve të kryuara nuk arritën të poshtin për tjerin mësafirë. Po edhe pëse në pjesën e parë nuk ishim në nivelin e duhur, ku në mungon të ajë kreativiteti, ajë ideja, ajo ideja për, për ta uh, përfundu aksionin. Në pjesën e ditë patëm përmesim, patëm disa raste 100% ku nuk, nuk, u shvridzu, nuk u shvizuan, me gjithatë me ndoj se shkendia e meritoj fit, fitore. Po me ndoj se të të janë edhe, edhe munges fati pak, por edhe, edhe koncentrimin në momentet e duhur. Po sigurisht se ne o munduam edhe, edhe me, me ndrimin e disi, disa lëtarve që ta uh, premesuim këtë efikasitetin, me gjithë gjithat nuk ja rritëm qëllimin, por është evidente se efikasiteti jon nuk është i duhur, edhe pse në në, në dy e fundit shinuam mjaft gola. Me rezultatin dhe ti, këmbyll të takimi luajtur në krej qytet në dërmjet Skopjes dhe Rabot Nishkit, për deri sa fitore bindëse ka marrë pobeda beda ndaj si leksit me shifra 0 3. Pas javës e djetë, tabelën e kërëson struga trimlume 25 pik e ndjekur nga shkëndia dhe tikveshi që kanë nga 16 pik.